Një ngjarje rënd është shënuar ditën e djeshme, një foshnjë por sa lindur është braktisur nga nëna e saj në bodrumin e një pallati. Edhe më rënd dhe më dramatike është kjo ngjarje sepse merr për masat e tjera sepse sot foshnja ka ndëruar jetë. Pa çka se gjatë orëve kur lajmi u transmetua dhe u bë publik në rrjetet sociale, shumë prindër, shumë njerëz u ofruan për ta birësuar këtë fëmijë. Është një ngjarje që vërtet krijon traumë, krijon dhëmbje dhe ne do donim ta trajtonim pak me psikologën Orjola Rakipi, të cilën e kemi tashmë në një lidhje me Skype. Përshëndetje Orjola. Përshëndetje Elona. Si ka ardhur tek ty kjo ngjarje për të na bërë një përmbledhje për sa i takon së pari ndjeshmërive të tua si nën edhe më pas për të trajtuar edhe aspektet psikologjike të këtij rasti? Sigurisht që kjo ngjarje rritje të nivelit tim të ndjeshmërisë, që jam nënë e 2 vjeç, një traumë kolektive për gjithë, por që ajo që ka menduar është fakti që asë në dojë gjëndje mentale nuk e respekton braktisjen të fëmijës. Është e pa mundur e lona të bësh një vlerësim psikologjik të personit në fjalë, pasi duhen është duar takime individuale dhe i vje që të jasë në mënyrë të përgjithshme, por ama unë shikoj që është një këmban alarmi për problemet të shëndetit në ndohë që pohasët të vlata dhe që ndërhyrja duhet jetë shumë e hershme, me qëllim që të ndërgjësojmë e njerës evituar të loj praktisish dhe të loj njëjarja shkaj që të rënda që janë për masa që në dalë matë të qdo i njëve që përbalen në Zonja Rakipi, unë fakt do doja që të ndaleshim tek deklarata e nënës 29 vjeçare të foshnjës së braktisur tashmë që është lërguar kësaj bote, dhe ajo, midis të tjereve, ka thënë që jam e pamartuar, familia nuk e dinte që isha shtatë zanë. Si e komentoni ju këtë deklarate dhe a janë këto arsye për të marrë një veprim të tilë? Unë e gjykoj që për pas të bëjmë një individi që e të qenë të për të përbaluar dhe sigurin që ardhja një fëmijëve dhe të mund të tjetë një përpoj aqësak të përpoj dhe një përpoj traumatike. A ditë që sistemi i supportit social është shumë rëndësishëm në situata, por që shikoj një individ i cili nuk ka pasur qi psikologjike për të reaguar dhe për të bërë diçka ndryshe për vetën e saj, për fëmijën i cili ka humbur jetën. Zonja Rakipi, cilat janë arsye që e qonë një nën? Pra, ju thatë pak më herët mund t'jenë qështje të shëndetit me ndorë probleme që gjdo kush është vulnerabel edhe mund të përbalet në një kësë moment të jetës. Qëfar mund t'ashtu një nën të ndërmarë një hap të tjilë? Faktorët situacional, faktori ekonomik, mund t'jetë një mardënje, dinamikët që kanë pasur në fëmërin e tyre, mardënje që kanë me partnerin apo ish partnerin, nuk janë faktor, por që nuk e justifikojnë veprimin që ka kryer. Absolutisht asë një faktor me cilën përballet një grua për mua e justifikojnë këtë veprim të vepër penale, sepse për mua është një gjarje shumë e rëndë e pa justifikushme, që nuk gjenë argument pa tjetër që kjo ras duhet të trajtuar, dhe të jepi të gjithë më vështetja, por që shikoj që shëgjërin tonë ka vetëm reagime, reagime shpëtime dhe e në rjetët sociale, por jo reagime për cilat duhet populata të reagojnë, nuk një të fushatave në të grejnë zërin, që tila gjëra në sërbalë, përshirë e psikologu të shumë rëndësishme, jo vetëm në qëndrat shëndetësore, për dhe një instanta tjera, për të reaguar, për të parandaluar, pra, është shumë dhëmë ku ndodhë një gjarje e tjilë dhe këmë të reagojmë, por e vetë një gjithë që duhet bëjmë të parandalojmë, që mos pëndodhën të tjilë e pësot. Ndërko, Orjola, të shotë të prekur gjë gjithë kohës që bisedojmë së bashku, sigurisht që se cilin nga ne është shokuar nga kjo një gjarje, por ju shotë veçanërisht të prekur? Sinqerisht, një gjarje shumë të rast e i të mundës, sepse kanë rritu të prind, me qëfar përbalet një pjesë e pëmbroj, qëfar
situata. Por pa tjetër shë dhe ne psikologët një rëpume preket, por duhet reagojmë profesionalisht dhe gjithë. Duket se ka shumë punë për të bërë edhe përsa i takon në çështjes aspektit të shëndetit mendor që përmendë pak më përpara, por është një rast i cili është mediatizuar shumë dhe a mendon se ky mund të shërbejë edhe si precedent në përsëritjen e rasteve të tjera? Duhet jemi edhe të kujdesshëm në përcjelljen e këtyre lajmeve, këtyre rasteve. Po na unë mendoj që media uan kështu që dhe në këtyre ngjarjeve që ndoshta kanë lëngju. Por që patjetër që ndikojnë, por që çdo gjë është relative. Edhe t'japin modele shumë të gabuara, sjellore, çdo gjë ka ato pluset edhe minuset e veta. Por që unë media në shkën e shokim që ka një rol shumë të rëndësishëm sepse i informon dhe i bën instancat të reagojnë. Orjola, me qënë se jemi bashkë edhe kemi edhe rastin për të dënë një mesazh, çfarë do të përcilje sot? Çfarë do që të ndodh në jetën e çdo kujt është suporti shumë i rëndësishëm, t'i ofrojm suport njerëzve për të mos i ngarkuar emocionalisht, t'i lehtësojm duke bashkëpunuar me ta, por ama jo të dhunojm në aspektin verbal, në aspektin e shkarkimit emocional, por të reagojmë në një mënyrë kulturuar në sensin e parandalimit dhe ndërgjegjësimit të çdo lloj fenomeni me cilën përballemi. E qartë. Faleminderit për këtë ndërhyrje dhe për gatishmërinë sepse ishte gjithçka e paparashikuar pas zhvillimeve dhe dinamikës që mori ngjarja vetëm pak orë para transmetimit. Faleminderit Orjola që ishit me ne.